Gjyqtar dhe prokuror dyshohet se kanë pastruar para, policia po verifikon transaksionet e dyshimta. Agentët e huaj do të asistojnë në hetimin e dosjeve të korrupsionit. Tension mes Shqipërisë dhe Greqisë, ministri Bushati quan pa drejtë akuzat e Athinës zyrtare për ligjin e minoriteteve. Gjua ultimative dëmton marrëdhëniet. Prezantohet strategjia e re për diasporën, kryeministri Rama kërkon bashkëpunim për votën e emigrantëve. Regjistrimi shqiptarëve pritet të mbyllet vitin tjetër. Basha deklaron se opozita do të bëjë betejë deri në fund për dekriminalizimin e zgjedhjeve dhe ekonominë, jo të vëshës për biznesin e vogël, libra falas për fëmijët. Të gjitha aplikimet e bëra për lotarinë amerikane do të shpallen të pavlefshme. Ambasada amerikane sqaron se regjistrimet duhen ribërë duke nisur nga 18 tetori. Të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Njerëz të drejtësisë kanë kryer transaksionet të dyshimta bankare me shuma të mëdha që dyshohet se kanë ardhur nga korrupsioni. Raste konkrete për gjyqtarë dhe prokuror janë denoncuar në polici dhe po hetohen. Kryetaria e Komisionit të Sigurisë Armonela Felaj ishte në zyrën e pastrimit parave, nga ku deklaroi se në betejën kundër krimit do të përfshihen edhe ekspertë të huaj. Prokuror dhe gjyqtar dyshohet se kanë bërë transferta të dyshimta parash. Në prag të zbatimit të reformës në drejtësi e posaçërisht vettingut, Drejtoria e Pastrimit të Parave ka bërë disa kallëzime në polici për raste të dyshimta, ku të përfshirë janë përfaqësues të drejtësisë. Këtë e konfirmoi kryetaria e Komisionit të Sigurisë Armonela Felaj gjatë vizitës së anëtarëve të këtij komisioni te Drejtoria e Pastrimit të Parave. Për disa raste, referimet përkatëse janë bërë në Policinë e Shtetit dhe në Prokurorinë e Krimeve të Rënda. Të paktën kjo ishte gjëja që ndena ata nga drejtuesit e institucionit, ndërkohë që duhet punuar fort me numrin e rasteve, jo vetëm të atyre që jeton, por me numrin e rasteve që gjykohen dhe përfundojnë, qoftë me dënimin e personave të dyshuar për pastrim parash ose çelje llogarive anonime, por edhe me masat të tjera, siç është konfiskimi këtyre pasurive. Veç kësaj, Fela i tha se ardhja e ekspertizës së huaj nuk është antikushtetuese dhe nuk e cënon sovranitetin. Natyrisht nuk ka absolutisht asnjë gjë antikushtetuese për të diskutuar. Ato vinë për të dhënë ekspertizë, për të ofruar ndihmë dhe kjo ka ndodhur gjithmonë në Shqipëri, sa herë është dashur që të kemi ndihmë, fjala vjen për legjislacionin penal, për legjislacionin civil e tjerë kudo në çdo fushë, dhe është dashur ndihma e ekspertëve tuaj, ata kanë qenë të gatshëm për të ardhur. Deri më tani, sipas Felajit, rastet e referuara nga Drejtoria e Pastrimit të Parave në Policinë e Shtetit kapin vlerën e 60 milionë eurove, që nga nisja e operacionit vjeç 2017 për goditjen e grupeve dhe aseteve kriminale. Prokuroria ka në dorë me qindra dosje që nga pasuritë e paluajtshme deri te automjetet luksoze, të cilat nëse sekuestrohen kapin shifrat marramense. Rikthehet tensioni mes Shqipërisë dhe Greqisë pas akuzave të Athinës zyrtare për ligjin e minoriteteve. Ministri Bushati deklaroi se ato nuk qëndrojnë, madje dëmtojnë fqinjësinë e mirë. Shefi i diplomacisë shqiptare shprehu bindjen se Greqia nuk do të bëhet pengesë për integrimin evropian. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati i jep një përgjigje direkte qëndrimit të Athinës zyrtare, e cila sulmon qeverinë shqiptare pas miratimit të ligjit për pakicat. Bushati tha se çdo diskutim apo pakënaqësi për këtë rast është i pavend dhe kujton deklaratat e homologut grek Kocias, sipas të cilit shqiptarët janë një ndër popujt më të vjetër në rajon. Çdo lloj gjuhë dhe çdo lloj konstatimi që nuk përputhet me këtë realitet, kam përshtypjen që dëmton klimën e marrëdhënieve fqinjësore. Të gjithë kolegëve, qofshin këto të vendeve fqinje, por jo vetëm, duke përfshirë edhe Greqinë, gjatë këtyre 2 vite e gjysmë punë që është bërë për hartimin e këtij ligji, i kam kërkuar që të na parashtrojnë gjithashtu eksperiencën e vendeve tyre. Dhe ne kemi qenë dhe mbetemi të hapur për të studiuar çdo lloj modeli në raport me pakicat, duke përfshirë edhe modelin grek në rast se një i tillë ekziston. I pyetur nëse Greqia do të mund të bllokojë pranverën e ardhshme, vendimarrjen e institucionet e Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave, shefi i diplomacisë shqiptare thotë se raportet mes vendeve fqinje nuk ndërtojnë mbi ultimatume. Nuk besoj se marrëdhëniet ndërmjet fqinjve mund të
organizohen dhe strukturohen mbi bazat të kërcënimeve apo një gjuhë e cila nuk përputhet me realitetin. Dhe nuk mendoj për asnjë çast që bllokimi apo vendosja e paralajmërimeve për çështje të ndryshme do t'ishte në interesin e Greqisë apo të Shqipërisë. Ditmir Bushati theksoi se marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë dhe të gjitha temat e hapura mes vendeve janë pjesë e një procesi diskutimi në rrugë diplomatike. Tensioni mes dy vendeve u rrit me miratimin në parlament të ligjit për pakicat kombëtare. Kreu i PBD-s pretendoi se ai binte ndesh me konventet ndërkombëtare për minoritetet, por amendimet e tij u rrëzuan nga shumica në kuvend. Qeveria prezantoi sot strategjinë e re për diasporën, një dokument që synon t'u japë të drejtën e votës mira shqiptarëve në përbot. Kryeministri Rama kërkoi bashkëpunim politik për këtë projekt, ndërsa lajmëroi regjistrimin e emigrantëve brenda vitit të ardhshëm. Mbi 1 milion shqiptarë që jetojnë jashtë vendit do të thirren të bëjnë pjesë e regjistrit të diasporës. Në prezantimin e strategjisë kombëtare, ku vure mungesa e përfaqësuesve të Partisë Demokratike dhe prania e atyre të LSI-s, Kryeministri Rama theksoi rëndësinë e zyrtarizimit të shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit për të dhënë drejta e votës. Kjo është një arsye shumë e fortë që asnjë parti politike e përfaqësuar në parlament të mos mungojë në këtë proces. Dhe nga ana tjetër, nëse ka në Shqipëri për një arsye që në këndvështrimin ton nuk janë objektive, forca që kontestojnë zgjedhjet, nuk ka një ilaç më efikas se sa rritja eksponenciale e përfshirjes në proces dhe e pjesëmarrjes votim përmes përfshirjes së shqiptarëve jashtë kufive të Shqipërisë. Shefi ekzekutiv tha se qëllimi është që regjistrimi të kryhet në pjesën më të madhe të tij vitin e ardhshëm. Jemi të vendosur që vitin e ardhshëm të kryejmë regjistrimin. Në të gjitha rastet është një detyrë që ne e kemi marrë përsipër dhe që besojmë kështu siç jemi organizuar, do t'ja dalim ta realizojmë gjatë vitit të ardhshëm, të paktën në masën e vet më të madhe. Hartuesi i strategjisë kombëtare për diasporën, ministri Pandelimajko, dha detajet të dokumentit që do të jetë bazë e punës së agjencisë së re për diasporën. Krijimi i agjencisë për diasporën dhe migracionin dhe miratimi i saj me ligj do të jetë garant i vazhdimësisë së nevojshme të politikave shtetërore në këtë drejtim. Trajtimi shtetëror i gjysmës popullsisë nuk mund t'i lihet vetëm vendimeve të qeverive, por do të jetë në një kontroll që fillon nga Kuvendi i Shqipërisë. Agjencia për diasporën dhe migracionin do të jetë në përgjegjësinë e kryeministrit, por dhe informuese e llogaridhënëse përballë strukturave të kuvendit. Gjatë vitit të ardhshëm pritet të zhvillohet samiti i dytë i diasporës, ku do diskutohet mbi përfshirjen më të madhe të shqiptarëve që jetojnë jashtë kufive shtetëror në zhvillimin e vendit. Dekriminalizimi i zgjedhjeve do të jetë synimi madhor i opozitës në Komisionin e Reformës Elektorale. Pas prezantimit të platformës në grup, Lulzim Basha tha se PD do të vijojë betejën edhe për denoncimin e lidhjeve të qeverisë me bandat, si dhe për shpëtuar biznesin e vogël nga taksat e reja. Slogani i opozitës për reformën elektorale është tashmë i qartë: dekriminalizimi i zgjedhjeve. Bashkëkryetari i Komisionit për Reformën, Erdbylyk Bashi, ka paraqitur në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat një platformë që vendos shinat ku duhet të ecë reforma, sipas PD-s, për të garantuar zgjedhje të lira e të ndershme. Dekriminalizimi i zgjedhjeve dhe mbështetja totale për votën e emigrantëve si propozim i kahershëm i Partisë Demokratike, po mbushen 8 vjet që kur Partia Demokratike ka propozuar votën e emigrantëve, janë dy shtyllat kryesore të reformës zgjedhore. Por në deklaratën para medias, Basha është ndalur edhe tek problematika e krimit, duke denoncuar zyrtarët e lartë që kanë bërë presion në komisariatin e policisë në mbrojtje të Durim Keqit. Në dijenin tonë bëhet fjalë për kryetarin e Bashkisë Durrësit dhe përfituesin direkt të bandave të Durrësit Vangjush Dako dhe të paktën një deputet të Partisë Socialiste. Këto janë prova dhe fakte që flasin qartë se krimi organizuar shqiptar dhe mafia shqiptare kanë te kjo qeveri dhe te ky kryeministër një mbrojtës dhe një promovues të interesave të tyre. Basha ish kundër përgjigjur për çështjen e TVSH-së dhe kryeministit Edi Rama që në rrjetet sociale postoi reagimin e socialistit Braçe, sipas të cilit Basha po u shërben oligarkëve që kanë kapur ekonominë në këtë vend. I referohet statusit të një deputeti që e ka çorientuar akoma më keq. Pretendon që Partia Demokratike kërkon të ndihmojë oligarkët
duke propozuar çfarë? Që biznesi i vogël të mbetet jashtë skemës së TVSH-s. Ku është ndihma këtu për oligarkët? Oligarkët po i ndihmon ai që në emër të oligarkisë dhe të interesave të tyre dëshiron të zhvendos barrën e TVSH-s tek ata që mezi mbajnë frymën gjallë, tek biznesi i vogël. Basha ka theksuar se PD nuk tërhiqet nga betejë kundër vendosjes së TVSH-s tek biznesi i vogël. Lufta kundër informalitetit nuk bëhet duke goditur biznesin e vogël. Ti drejtoj pyetjen vetes, pse vetë ekspertët e tij janë ngritur kundër futjes së TVSH-s tek biznesi i vogël. Pse FMN-ja është shprehur kundër futjes së TVSH-s tek biznesi i vogël. Ndërkaq, grupi parlamentar demokrat ka vendosur të propozojë një ndryshim ligjor për të shpërndarë librat falas për fëmijët nga klasa e parë deri në klasën e 9. Taksat e komplikuara rëndojnë mbi biznesin e vogël duke shtuar kostot e tij. Në këtë konkluzion ka dalë një studim i Fondit Monetar Ndërkombëtar. Sipas raportit, autoritetet duhet të thjeshtojnë procedurat tatimore që mund të sjellin rënje të fitimeve dhe më pak investime. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka kryer një studim në disa shtete përfshirë dhe Shqipërinë lidhur me kostot që shkakton tek biznesi administrimi i taksave. Duke u referuar këtij studimi evidentohet se sa më të thjeshtat janë procedurat, aq më shumë xhiro dhe fitim ka për bizneset, ndërsa sa më të komplikuara procedurat tatimore, aq më shumë shpenzime ka veçanërisht për bizneset e vogla dhe të mesme, të cilat kanë pak njohuri në politikat tatimore. Nisur dhe nga nisma e fundit e qeverisë për të vendosur TVSH në biznesin e vogël, studimi FMN-s evidenton se politikat tatimore që kanë në plan të mbledhin më shumë para në buxhet bëhen barë për bizneset e reja dhe ato të vogla, si dhe ulin produktivitetin e tyre. Mungesa e njohurive në legjislacionin tatimor për biznesin e vogël, sidomos për të ndjekur procedurat e TVSH-s, e bën këtë proces një barë më vete, ndërkohë që një fakt i tillë nuk evidentohet si problem tek biznesi i madh, i cili është më i specializuar. Studimi vjon më tej teksa evidenton se kosto e zbatimit të ligjeve fiskale, sidomos procedurat e TVSH-s, bën që këto biznese të limitojnë investimet në prodhim, por paralelisht nxit edhe evazioni pasi kthehet në një barë për t'u përgjigjur ligjeve. Në realitetin shqiptar, ekspertë të fushës këmbgulin se vendosja e TVSH-s tek biznesi i vogël do të sjellë një kaos tek ta të fundit, të cilët ende nuk përdorin kompjuterin dhe po ashtu nuk merren me plotësimin e deklaratave për këtë tatim. Disa specialistë janë të mendimit se kjo masë do të sjellë rritje të evazionit, ndërsa disa të tjerë mendojnë se kjo do të sjellë barazi në tatimin e bizneseve. Nis viti i ri akademik, qeveria vendosur të çojë përpara reformën e arsimit për të rritur standardet. Universiteti Bujësor do të kthehet në qendër konsulence. LSDM fiton bindshëm zgjedhjet lokale në Maqedoni, merr edhe Shkupin, sukses për BDI që udhëheq në Tetor. VMRO humbje dërmuese, kërkohet largimi i Gruevskit. Aplikimet për lotarinë amerikane do të rinisin nga e para në datën 18 tetor. Ambasada sqaroi sot se të gjitha regjistrimet përpara kësaj date janë të pavlefshme. Ky ndryshim vjen për shkak të problemeve teknike në sistem. Lajmi i keq për aplikuesit e lotarisë amerikane. Nëse keni plotësuar apo e plotësoni formularin përpara datës 18 tetor 2017, ky regjistrim nuk është i vlefshëm. Lajmi është bërë i ditur nga vetë ambasada amerikane në Tiranë. Në njoftim sqarohet se individët të cilët bëjnë më shumë se një regjistrim gjatë periudhës së re të regjistrimit do të skualifikohen. Për shkak të problemeve teknike, periudha e regjistrimit për llotarinë DV 2019 do të rifillojë nga e para. Të gjitha regjistrimet e bëra përpara datës 18 tetor 2017 do të duhet të ribëhen në mënyrë që të merren në konsiderat. Ne na vjen keq për shqetësimin e krijuar për aplikantët e vizave të shumëllojshmërisë, për të siguruar drejtësi dhe për të mbrojtur integritetin e procesit. Për të gjitha ata që janë të interesuar, ne duhet ta rifillojmë procesin e regjistrimit për këtë vit. Ambasada njofton se të gjithë qytetarët që duan të aplikojnë për llotarinë amerikane duhet të regjistrohen edhe një herë duke nisur nga kjo e mërkurë. Periudha e re e regjistrimit për llotarinë DV 2019 do të hapet të mërkurën 18 tetor 2017 në orën 18 ora lokale e Shqipërisë dhe do të mbyllet më 22 nëntor 2017 ora 17 ora lokale e Shqipërisë. Aplikimet online për llotarinë amerikane vijojnë deri në mesditën e 22 nëntorit, por ambasada amerikane këshillon qytetarët që të aplikojnë sa më herët, pasi mund të ketë mbi ngarkesë në faqen e internetit. Shkollat e larta në të gjithë vendin hapen sot dyert duke shënuar nisjen e vitit të ri akademik. Gjatë një takimi në Universitetin Bujësor, kryeministri tha se reforma në arsim do të vijojë për të arritur në standardet e kërkuara.
Në nisjen e vitit të ri akademik, kryeministri Rama zgjodhi Universitetin Bujqësor jo vetëm për të uruar studentët, por edhe për të treguar se zbatimi i reformës në arsim ka filluar të japë efektet e saj. Universiteti Bujqësor i ka të gjitha mundësitë të bëhet një bazë prodhuese dhe patjetër i ka të gjitha potencialet që të bëhet konsulenti më i rëndësishëm strategjik i qeverisë. Ne nuk kemi pse harxojmë para nga buxheti i shtetit për të blerë konsulenca në treg. Ne konsulencat mund t'i blejmë këtu. Këtu nuk mund të ketë më shumë makina se njerëz, megjithëse njerëz ka sa të duash, këtu nuk mund të jenë makinat që vendosin se kush kalon i pari rrugën. Këtu nuk mund të ketë më shumë kafene se aula dhe se klasa. Sot ka më pak, sepse kemi shëmbur një pjesë të konsiderueshme. Universiteti Bujqësor, sipas kryeministrit, i ka të gjitha mundësitë të kthehet në një qendër konsulence për qeverinë. Janë shumë mirë që ky vit provoi se reforma në arsim është vetëm e duhura, por i ka dhënë zgjidhje njërit për problemeve më të rënda që kemi pasur për 20 e kusur vite. Problemit të pamundësisë për të marrë në rrugën e hyrjes në universitet atë që takon sipas meritës. Edhe pse jemi vetëm në fillime, kapitulli i ri i reformës në arsim ka filluar dhe do vazhdojë në vazhdimsi të japi rezultate dhe të japi produkte konkrete siç është dhe produkti për cilin po flasim. Transformimi rrënjësor i këtij universiteti në një qendër ekselence. Rama tha se territori i Bujqësorit do të shndrohet në një model për universitetet në rajon. Vazhdojmë të hapim udhë një. Mbi 22.000 studentë nisën sot mësimin në shkollat e larta. Pranimet sipas ministres Lindita Nikola janë bërë vetëm përmes meritës, duke shmangur abuzimet, por ndryshe nga Tirana, në qytetet si Korçë dhe Vlorë ka rënje të numrit të studentëve. Reforma në arsim është konsideruar sukses edhe nga Ministri e Arsimit Lindita Nikola. Në ditën e parë të mësimit në universitet, ajo tha se merita dhe transparenca kanë qenë kriteret kryesore të pranimit në shkollat publike dhe private. Ky vit shënoi edhe një herë një standard të ri në pranimet në universitet, duke u bazuar vetëm mbi kriteret shëndetshme që janë të meritës, transparencës dhe autonomisë universitare. Çfarë ishte gjithë ajo stuhi që u ngrit mbi ju, mbi ne, mbi gjithë institucionet tona të arsimit lart një vit më parë, dhe se si ne ja dolëm, fal jush, fal profesorëve nderuar, fal punës që bën të gjitha stafet akademike të institucioneve tona të arsimit lart, për treguar edhe një herë që kjo është rruga e duhur për të mbështetur pikërisht meritën dhe për të mundësuar një sistem të meritës, transparencës. Ashtu si në shumë prej universiteteve publike, edhe Fakulteti Gjuhëve të Huaja i ka plotësuar të gjitha kuotat. Pjesa më e madhe e studentëve shqiptarë vazhdojnë të preferojnë fuqishëm universitetin publik. Kemi një fluks mjaft të madh studentësh, ndoshta edhe për faktin që gjatë promocioneve të ndryshme ne u kemi treguar atyre se cilat janë pikat tona të forta. E lidh me faktin që sot ne kemi gati të gjitha kuotat të plotësuara. Biles kemi kërkesa për studentët cilët janë jashtë e listës, por që kanë pak shanse, pavarësisht numrit më të rritur të studentëve që ne planifikuam për këtë vit. Por ndryshe paraqitet situata në Universitetin e Korçës, ku në Fakultetin e Bujqësisë, ndryshe nga një vit më parë, ka 30% më pak student, ndërsa në Vlorë për shkak të kuotave të paplotësuara, deksi fizika e kimia nuk janë hapur. Këtë vit janë 22.200 studentë në të gjithë vendin, të cilët do të frekuentojnë për herë të parë ambientet universitare. Rikonstruksioni i shkollave preke dhe ndërtesat që ndodhen në fshatrat të thellë të Tiranës. Kryebashkiaku Velie apeloi për bashkëpunim nga individa apo organizata për të përmirësuar infrastrukturën arsimore. Nga një godinë e degraduar, ku fëmijët ishin të detyruar që hapësirën e mësimit ta ndanin edhe për magazinimin e druve dhe materialeve të tjera, shkolla e Jona Dinga në fshatin Shkallë-Dajt është rikonstruktuar me të njëjtën cilësi si shkollat më të mira të Tiranës. Bashkia bëri të mundur rikonstruksionin dhe pajisin me bazën e nevojshme materiale të ambienteve, që ishin kthyer dhe në një nga shqetësimet kryesore të banorëve të fshatit. Sot jemi në shkollën më të vogël të Bashkisë Madhe të Tiranës. Ndërkohë që vitin e filluam në shkollën më të madhe të Bashkisë Tiranës, ke gjimnazi Qemal Stafa, rekonstruksioni që u bë aty. E gjithë shkolla e fshatit Shkallë ka më pak nxënës
se klasa më e vogël në Tiranë, po ka një parim, një për gjithë për një. Do të thotë që ne duhet ofrojmë njëjtin shërbim si në qendër Tiranës, si në blok, si brenda Unazës, si në zonat periferike, deri në stacionin tonë të fundit që është shkolla e fshatit Shkallë. Kryebashkiaku gjeti rastin që të ftojë edhe bizneset dhe çdo tjetër që ka mundësi të kontribuojë për të ndihmuar qytetin dhe për ta bërë më të mirë atë. Nëse çdo ditë bëjmë një punë konkrete, si për qytetin, si për fshatin, atëherë gjithë bashkia e madhe mund të ecë me të njëjtën shpejtësi, si në qendër, ashtu dhe në periferi. Dua t'ju uroj gjithë ëngjëve që kemi në këtë shkollë shumë sukses, e t'ju garantoj që çfarë kemi në dorë është se secili të ketë të njëjtin shans për të qenë i suksesshëm Tiranë. Edhe mënyra se si e bëjmë këtë është duke u siguruar që infrastruktura tjetë kudo njësoj pa bërë diferencime. Velia i shprehur mirënjohje për kontributin që kanë dhënë vullnetarët dhe aktorë të tjerë në rikonstruksionin e kësaj shkolle, duke theksuar se vullnetarizmi është i nevojshëm në Tiranë. Një inspektim i AKU-s dhe bashkisë ka quar në mbylljen e thertoreve të vogla në qytetin bregdetar të Vlorës. Për të arsye, tregtarët kanë protestuar përpara bashkisë duke kërkuar një zgjidhje për problemin e tyre. Ata kanë pranuar se nuk janë kundër aksionit, por thonë se duhet lënë kohë e mjaftueshme deri në ngritjen e një thertoreje të mirëfillt në Vlorë, e cila aktualisht nuk ekziston. Zgjidhja e vetme për tregtarët mbeten në zonat e tjera si Orikumi apo Novosela, rreth 25 kilometra larg qytetit, ndërkohë deri tani nga bashkia nuk ka asnjë reagim për këtë situatë. Rezultatet e zgjedhjeve në Maqedoni flasin për një fitore të thellë të LSDM-s kryeministrit Zoran Zaev, ndërsa VMRO e Gruevskit ka pësuar një humbje dërmuese, çka ka bërë që të kërkohet dorëheqja e tij. Kandidati i LSDM-s për kryetar të Shkupit Petre Shilegov ka shpallur fitoren, duke mposhtur kandidatin e VMRO Skoce Trajanovskin. Ai falenderoi të gjithë qytetarët dhe theksoi se në këto zgjedhje fitoi Maqedonia. Ndërkohë 45 kryetar komunash fituan në raundin e parë të zgjedhjeve lokale të së dielës në Maqedoni, ndërsa 35 të tjerë do të përballen sërish në raundin e dytë, që do të mbahet më 29 tetor. LSDM në raundin e parë fitoi 37 komuna, VMRO 3, BDI 2 dhe Partia Demokratike e Turqve 1. LSDM e Zoran Zaev do të garojë në raundin e dytë në 19 komuna, BDI dhe Aleanca për Shqiptarët në 5, BDI dhe Besa në 7. Në një deklarat për mediat, kryeministri Zaev u shpreh në këto zgjedhje populli dha mesazhin e tij se mbështet politikat e qeverisë së re për një shoqëri që u përket të gjithëve. Partia më e madhe në opozit, VMRO e Nikola Gruevskit, nuk ka arritur të mbajë disa komuna që më parë vlerësoheshin si bastionet të saj. Ish-kryeministri është shprehur se procesi zgjedhor u shoqërua me parregullsi të shumta, por shtabi republikan për reforma në VMRO ka kërkuar dorëheqjen e Nikola Gruevskit pas humbjes dërmuese. Sipas KSHZ-s, në zgjedhje morën pjesë thuajse gjysma e zgjedhësve, ndërsa në komunat e banuara me shumicë shqiptare pjesëmarrja ka qenë 40%. Gjyqtarët e prokurorët dyshohet se kanë pastruar para, policia po verifikon transaksionet e dyshimta, agjentët e huaj do të asistojnë në hetimin e dosjeve të korrupsionit. Tension mes Shqipërisë dhe Greqisë, ministri Bushati quan pa drejta akuzat e Athinës zyrtare për ligjin e minoriteteve, gjua ultimative dëmton marrëdhëniet. Prezantohet strategjia e re për diasporën. Kryeministri Rama kërkon bashkëpunim për votën e migrantëve. Regjistrimi shqiptarëve pritet të mbyllet vitin tjetër. Basha deklaron se opozita do të bëjë betejë deri në fund për dekriminalizimin e zgjedhjeve dhe ekonominë, jo TVSH-s për biznesin e vogël, libra falas për fëmijët. Të gjitha aplikimet e bëra për llotarinë amerikane do të shpallen pavlefshme. Ambasada amerikane sqaron se regjistrimet duhen ribër duke nisur nga 18 tetor. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizionplus.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu. Mirupafshi.